Ka nisur këtë të njëjtë reabilitimi dhe asfaltimi i segmenteve rrugore në brendësi të lagjes Varosh, pas kronikave televizive të realizuara në televizionin 6 plus 1 Vlora, ku banorët e kësaj zone ankoheshin për lënien pezull të punimeve prej muajsh, si dhe tentativa të firmës e cila ka synuar asfaltimin e segmenteve rrugore në një kohë të papërshtatshme për gjatë ditve me reshe shiu. Punimet janë inspektuar nga afër nga kryetari i bashkisë Vlorës Ermal Dredha, i shoqëruar nga drejtuesi i drejtorisë infrastrukturës në bashkin Vlorë, Zambak Selmani. Dredha është njohur nga afër me projektin fjalë, si dhe mënyrën se si do të realizohen punimet në vazhdimësi. Në fjalën e tij, kryetari i bashkisë Ermal Dredha thotë se përmbushet në këtë mënyrë një tjetër premtim i dhënë për qytetarët e Vlorës. Sipas Dredhës, janë disa rrugë të brendshme të cilat do të asfaltohen, ku punimet do të përfundojnë brenda pak ditësh. Dredha thotë se puna për riasfaltim do të vazhdojë në 8 segmente të tjera rrugore në qytet. Ishte një premtim që e kishim bërë gjatë pushatës, për edhe kur filluam detyrën për lagjen Varosh, e kemi inspektuar gjatë asaj kohe dhe realisht kemi parë që ka shumë problematika. Janë në fakt segmente të rrugëve që nuk është vënë dorë pothuajse prej 30 vitesh, patjetër edhe bashkëpunim me fondin e zhvillimit, kemi marrë për sipër siç u bë dhe segmenti më parë te pjesa e lungomares, sa i bëmi pjesën te lagja Varosh këtu. Kjo është rruga Vlash Arapi në fakt, po gjithë aty do të vazhdoj sepse janë gati 3500 deri 4000 metra shtresa asfaltike që do të hidhen në gjithë zonën këtu. Pra nuk është vetëm rruga kryesore, por edhe rrugët e brendshme. Puna po ecën mirë, shqyrë që më në fund patën edhe pak diell, do ta kishim mbaruar edhe më parë. Por të paktën e filluam edhe besojmë që për 3-4 ditë, 5 ditë maksimum, gjithë kjo zona këtu që kemi marrë për sipër, ta mbarojmë, do ta bëjmë. Ne kemi premtuar që në momentin e parë, ose më saktë kemi deklaruar që janë 10 segmente në gjithë hartën e qytetit të Vlorës. Deri tani kemi bërë 3 të tilla, është bërë rruga e spitalit që ju e dini, akoma nuk ka mbaruar, do të jepet shtresa e fundit asfaltike, vizimi patjetër, edhe ato sinjalistika rrugore. Edhe këtu mbarojmë shtrim, fillon edhe pjesa e vizimit. Ndërkohë kemi edhe 7 segmente të tjera që na mbetën, 8 segmente të tjera. Si të kësaj kemi edhe rrugën Jeronim Derada, prapë është bloku i lagjes Varosh, por që lidhet me kishën ortodokse. Rada do të mbaroj, në fakt do ta kishim filluar sot atë, por po bëjmë ca ajustime të vogla me drejtorinë e ujësjellësit, me qëllim që kur ta mbarojmë, të jetë edhe funksionale mos të ketë probleme pse i përket rrjedhjeve të ujit në atë zonë. Investimi vlerësohet edhe nga banorët e zonës, të cilët shprehen shumë të kënaqur, duke i quajtur atë si investim i vetëm në 25 vite. Jemi shumë të kënaqur sot që mbas 25 vitesh falenderojmë kryetarin e bashkisë, gjithë stafin e bashkisë, edhe uroj që kështu të punoj për tërë qytetin, tërë lagjet e qytetit, kështu të shtrojmë. Se tani ka ardhur koha që njerëzimi ka pretendime, të më dhe, 25 vjetë këtu, Balta dhe Plurin na ka mbytur. Je i kënaqur sot? Faleminderit shumë, shumë të kënaqur.